janë të, unë e di që ti e marrë dhe me videoklipet të ndryshme, ti prapë nuk është se kjo dëshirë të quash vetën ndoshta regjizor, me gjitha të, ke qenë angazhuar në disa videoklipe, mua më kujtohet ai Altin Gocit në këto momente, gjitha ti mund të përmëndësh disa emra, pse jo? Okej, okay, ka, me Altin Gocin kam pasur dy bashkëpunime, është me ty ka qëpran, është videoklipi parë. Shumë i bukur. Në vitin 2002. Është tjetër videoklip në 2008-ën, ndoshta. Po, 2008-ën, Ëndrabore. Ëndrabore, shumë e bukur është ajo. Po ti ke bashkëpunuar edhe me shumë të tjerë, që tani së fundmi është edhe një bashkëpunim tjetër me Bëjken Dakon, një ikon tim tjetër. Na, përshëndesim Bëjkenin, shumë i talentuar Bëjkenin. Gjithashtu ka edhe të tjera, po që kush i mban mend thuaj sa më janë. Jo, nuk është se si mbaj mend, po janë. To janë ato me cilat po merresh aktualisht apo? Po. Më të fundit, më të freskët. E unë mbaj mend madje Gjan që keni konkuruar edhe tek netët e klipit me videoklipin Altinit, shumë i bukur ai videoklip. Po, me të dyja videoklipet, një ka fituar çmim publiku i pari me ty ka qepran dhe i dyti ka fituar për montazhin më të mirë. Shumë shumë të këndshëm të dy. Më tregu pak si ka qenë të punosh me fëmijët, se e di atë videoklip me fëmijët që janë aty. Ku është gjiruar ai videoklip? Ai videoklip është, për gjithë ata që janë kurioz. Ai videoklip është gjiruar ke një lokal natë, nëse mund t'ia themi emrin. Shumë më mirë mos e themi. Prandaj pyeta. Dhe nuk është, domethënë është gjiruar dhe është konceptuar gjithë klipi në mënyrë të tillë që mos jetë shumë në i dukshëm si lokal natë, sepse jo nuk duhet fare, kujtoj më si ndonjë kështu ndonjë, nuk e di, ndonjë dhomë bosh, ndoshta ndonjë apartament shtëpie. Prandaj, dhe ideja që është gjuar edhe me fëmijë që ishte një siklet në vete. Fëmijë vas nuk u bërtet dot, ha. Ose ti më thosh. Janë shumë të mirë, por kur bëhen shumë, janë shumë të këqij. Po, tashi e vështirë sikur ti pastaj. Po. Dhe më në fund ja dolët gjithsesi apo? Dhe më në fund, po normalisht. Do li, duhet ja dinim. Po duhet ja dinë. Dhe dolë diçka shumë e bukur, do ta themi. Ndërsa është dhe videoklipi tjetër i Altinit me atë fushën e bukur, me atë palestrën e madhe apo jo? Po. Po, ajo është bër. Ajo është bër brenda natës. Brenda natës. Shërozi kështu apo me leje? Në rojë shkollës. Me leje, ke institutit të kulturës, më duket. Mm-hmm. Dhe është bër, është bërë brenda natës, është bërë nga ora 9:30 e darkës deri në 4 mëngjesit. E gjithë kjo punë, ëh, nuk u lodhët? Po, tash edhe lodhesh, por kur mbaron dhe del dhe shohin dhe pëlqehet. Po, bravo. Kjo lodhja zbehet. Po, ja vlen pastaj në fund të fundit. Ja, kurioz jam tani, meqense ishit te palestra, provuat bërin ndonjë kosh aty apo jo? Jo, fare, nuk ishte fare kurioziteti si imi që nuk ja them fare nga sporti, nuk e fare, sporti. Ja pak tifoz apo? Fare, jo. Si dhe Altini dhe pjesa tjetër. Okej, okay, e kishit gjithë mendjen tek klipi apo? Ishim më vjen që të bëj. Mendja vendosh edhe pak të kështu të stresuar, pak në ankth, doja të dalim, se do të dalim apo? Jo, pak a shumë janë gjërat, domethënë kur shkon, flas personalisht, kur shkon të xhirosh, pak a shumë i ke 90% i ke gjëra të qarta dhe pastaj nuk ka improvisime rrugës. Ah, okay. Shumë. Okay. Kjo është sekreti pra, apo jo? Normal. Kjo është sekreti, çdo gjë llogaritur. Mirë. E Gent, na trego pak tani sepse un para disa ditësh kam pasur të ftuar Bokun, se që thon miqtë afër Bëjkenin, por ta thon pasaj ndryshe, Bëjken Lakon, djalë dhe shumë i talentuar artisti vërtet, dhe më ka treguar edhe për xhirimet e klipit që ka bër Boku bashkë me grupin Brezat. Është edhe bashkë me djalë tjetër aty, kënga Tirana, apo jo, një këngë shumë e bukur, shumë realizuar, edhe me një vajzë madje që bën grafiti. Okay. Gent, si ka qenë të punosh në orët e natës, pastaj gjatë ditës të merresh, si ka qenë ndjesia e punës bashkë me Bojkenin edhe me miqtë të tjerë? Okej, të punosh me Bojkenin është kënaqësi, sepse e njoh për vitesh, që të vogël madje. Qurëm që në klasë të parë. Biles e jema të bëjë kënit mjep të mësim. Apo që në këni shok të vjetër, e? Shumë të vjetër. E, bugur ka. Dhe, nuk e di, po, këj mund të quhet bashkëpunimi parë, pas ka i vitesh, nuk e di pse.
është kaq i vonuar bashkëpunimi, po ndodhi dhe ishte është me vërmend kënaqësi, sepse pak a shumë në moment që je kaq mik i vjetër me dikë, ke ndam të njëjtat gjëra, të njëjtat gusto, në moment që do e fokusojmë ke video, pak a shumë janë të njëjtat gusto për mënyra të xhiruarit, mënyra e të konceptuarit një klip, dhe nuk është fare problem nëse un i lë kamerën Bojkeni të xhiroj ose Bojkeni të lër kamerën mua. Dhe në këtë ide do të them që është pak a shumë e njëjta mendje që është në dy persona. Ah, bukur kjo. Na trego diçka për planet e tua ose për ato gjërat me cilat po merresh në momentin, çfarë ke në përduar kështu? Për momentin po merrem me audio që do të bëj me muzikë, muzikë. Merrem edhe me video. Janë nuk mund të them gjë konkrete për momentin, por janë në përduar. Janë në përduar materiale. Si projekte, si materiale. Atë ndoshta shumë shpejt do ti shikojmë apo? Patjetër. Ne unë do të falenderoj shumë Gent që ishte bashkë me ne këtu me ne dhe ndave disa gjëra nga jeta jote, duke na treguar pse jo dhe disa nga bashkëpunimet që ti ke pasur me këngëtar të ndryshëm. Dhe duke shpresuar që CEO të vazhdosh përpara në rrugën e bukur të artit dhe gjithmonë të kesh vetëm suksese. Okej, faleminderit.